Jonita, Jonora, jo amo vetëm kamera dhe goja. Mase ty të pushaj, ai veteri, i mirë këtu. Pash, rrot, pash Allonsani, çes pam shoj, se vetë papirë tonë ne kompasin. Po, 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 Tu, na një aplikant të thënë qyë e qalë që ishë popelonë me zvetri. Aha. A që ta është të vëndë mendë ju për aplikant, a? Jo, të është më karënë me për e qanë. Më për pak shërët. Unë për thëmë që të dorën. A për një më pëzën? E, a për të po. Qitë, qitë. Që të dorën që të... Moj mirë, a ta pështy njerë. Moj.